Ju përshëndes të gjithë shikues të nderuar, mirë se vini në lajmet e orës 15 këtu në Top Channel, ku ndër të tjera do të mund të ndiqni. Top Channel ka mësuar se një grup pune është ngritur me urdhër të kryeministrit Rama për të negociuar përgjysmimin e tarifës së kalimit në rrugën e Kombit për banorët e zonës. Top Channel mësoi nga burime brenda grupit negociator se marrëveshja me koncesionarin shpresohet që të arrihet për 2 javë. Gjyqtarët e Kukësit në gjyqin e zhvilluar në Tiranë lanë në burg 11 arrestuar për protestën në rrugën e Kombit. Pjesa tjetër e të ndaluarve është lënë me detyrim paraqitje ose arrest shtëpie, ndërsa gjyqi u zhvillua në rrethim të përforcuar nga shumë forca policie. Në sallën e gjyqit hyn vetëm deputetët e opozitës, të cilët në fillim u përplasën fizikisht me policinë. Kosova ka shprehur kundërshtinë e saj për vendosjen e tarifës minimumi 5 euro për kalimin në rrugën e Kombit. Ministri i Transporteve të Kosovës i ka kërkuar shpjegime homologët të tij gjyknuri. Sipas ministrit kosovar, kjo taks do të ulë edhe remitancat mes dy vendeve. Top Channel ka mësuar se një grup pune është ngritur me urdhër të kryeministrit Rama për të negociuar përgjysmimin e tarifës së kalimit në rrugën e Kombit për banorët e zonës. Top Channel mësoi nga burime brenda grupit negociator se marrëveshja me koncesionarin shpresohet që të arrihet për 2 javë. Kjo lëvizje vjen pas protestës së dhunshme në rrugën e Kombit kundër tarifës 5 euro. Ndërkohë, sot në kuvent, Ministri i Financave Arben Ahmetaj dha shpjegime për parat që mblidhen nga taksa e qarkullimit. Qeveria ka nisur negociatat me koncesionarin e rrugës së Kombit në lidhje me rishikimin e tarifave për banorët e zonës që preken. Top Channel ka mësuar se po bisedohet për të pasur një ulje rreth 50% të tarifës, ndërkohë në Komisionin e Ekonomisë Ministri i Financave pranoi nisjen e negociatave përpara fateve të përcaktuara në kontratë. Rezultatet priten brenda 2 javësh. Kontrata në logjikën e vet i referohet negociatës pasi të dalin statistika. Kryeministri ka kërkuar që kjo negociat të bëhet përpara se sa të dalin statistikat, për ta përfshirë si një paketë sociale solidariteti më shumë. Opozita nuk ishte e pranishme në raportimin në komision të ministrit Ahmetaj, ndërkohë që kryetari Erion Braçi kërkoi pikërisht që të ketë lehtësira për banorët që preken nga vendosja e tarifave për kalimin në rrugën e Kombit. Një kategori e caktuar, qoftë përdoruesish atje, qytetarë, banorë të zonës, të ndarë në 2 grupe, duhet të përjashtohen nga pagesa e asaj tarife. Dhe do doja të dija nëse ju po i mshoni kësaj pike në negociatat që po bëni me koncesionarin apo jo. Kontrata që të ndryshojnë do procedurë ka i referohet një procedurë shumë të detajuar, rigoroze ligjore, që kalon në një sër filtrash institucional. Ato që ju keni shqetësime dhe që i avanconi në drejtim të qeverisë janë në tryezën e negociatës. Në negociata me koncesionarin po bisedohet edhe në lidhje me reduktimin e tarifimit për mjetet e transportit të qytetarëve si autobusët apo furgonët. Akuza kryesore që po bëhet për vendosjen e taksës për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit përmes një kontrate koncesionare është se qytetarët e paguajnë një herë një taks për qarkullimin mbi rrugë. Ministri i Financave tha se paratë që mblidhen çdo vit nga kjo taks janë të pamjaftueshme sipas tij, pasi po kaq është borxhi në total që paguan në vit Shqipëria. Nga $110 milion, $42 milion shkojnë për borxhin që ka marrë Republika e Shqipërisë për ndërtimin e rrugës së Kombit që s'ka mbaruar akoma. Nga 2014 deri në 2017 në Shqipëri janë investuar rreth $1.73 miliard për rrugët, ndërkohë që nga taksa e qarkullimit janë mbledhur $574 milion. Gjyqtarët e Kukësit në gjyqin e zhvilluar në Tiranë lanë në burg 11 arrestuar për protestën në rrugën e Kombit. Pjesa tjetër e të ndaluarve është lënë me detyrim paraqitje ose arrest shtëpie, ndërsa gjyqi u zhvillua në rrethim të përforcuar nga shumë forca policie. Në sallën e gjyqit hyn vetëm deputetët e opozitës, të cilët në fillim u përplasën fizikisht me policinë. Ne do të lidhemi direkt me gazetarin Gazmend Janku, i cili po ndjek të gjithë procesin. Gazmend, të përshëndes, kur do të lirohen të ndaluarit që u lanë me detyrim paraqitje? Përshëndetje Denis, atëherë personat të ndaluarit të cilët janë lënë me detyrim paraqitje, përfshi këtu dhe personazhin të cilin Top Channel e solli, familjen e të cilit Top Channel e solli një ditë më parë, zotin Lefter Reçmati, pritet të lirohen pas disa minutash pasi të kryen procedurat e marrjes së vendimit
dhe dërgimit të tyre në ambientet e komisariatit apo drejtorisë së policisë dhe prej ande pritet të lirohen. Ndërkohë, përveç 10 personave të cilët janë lënë me detyrim paraqitje, gjyqtarja Alma Ahmeti e gjykatës së Kukësit la dhe 11 persona në arrest me burg, për të cilët rëndonte akuza e shkatrimit të pronës dhe kundërshtim të punojësit të policisë, ndërsa 2 prej të ndaluarve janë lënë me arrest shtëpie. Gjatë gjithë 5 orëve për më shumë se 5 orë që është zhvilluar seanca, gjykata ka qenë nën masa të forta sigurie nga qindra forca të policisë së rendit, grupeve shqiponja, por dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilët në një perimetër shumë të gjerë nuk kanë lejuar të afrohet asnjë prej protestuesve, të cilët gjatë gjithë kohës kanë protestuar në distancë për lirimin e 23 personave të ndaluar. Ndërkohë, Gazi, çfarë ndodhi në nisje të kësaj seance? Përse u konfliktuan deputetët e opozitës me policinë? Atëherë, në nisje të seancës, konflikti mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe atyre të LSI-s me policinë ishte sepse deputetët kërkonin që të merrnin pjesë në seancën që u zhvillua. Fillimisht kjo kërkesë është kundërshtuar nga forcat e policisë, të cilët nuk kishin marrë urdhër nga gjykata për të lejuar deputetën në sallën e gjyqit, dhe kjo krijoi një situatë kaotike për disa minuta, ku edhe dera e sallës së gjyqit ka psuar dëmtime dhe ku disa nga deputetët e Partisë Demokratike pretenduan që ndaj tyre ishte ushtruar dhunë nga forcat e policisë. Por më pas, me vendimin e gjyqtares e cila lejoi pjesëmarrjen e deputetëve, gjithçka vijoi normalisht. Mirë, Gazet falenderoj për këtë raportim dhe nga gjykata e Tiranës se do të zhvendosemi në selinë e Partisë Demokratike është kryetari Basha në një dalje për mediat. Burgos qytetarët që ngrihen për të drejtat e tyre dhe lë të lirë Sajmir Tahirin, që është i kapur me përfitime miliona euroshe nga trafiku të drogës kur ishte ministri i Brendshëm. Lë të lirë Vangjush Dakon, të kapur të interceptuar në bashkëpunime kriminale duke ju dhënë tendera, duke ju premtuar koncesione në shkëmbim të shitblerjes dhe dhunimit votës. Lë të lirë Qazim Sedini që bashkë me dhëndrin e tij dhe bandën e heroinës terrorizoi një qytet të tërë. Lë të lirë Arben Ahmetaj, që u merr çdo vit pa bërë asnjë punë, miliona euro shqiptarëve për koncesionin e inceneratorëve. Dhe Burgos njerëzit e pafajshëm. E sotmja ka treguar para çdo shqiptari se Edi Rama e ka privatizuar shtetin në funksion të grabitjes së qytetarëve. Ka privatizuar policinë e shtetit që sot bëri shtetërrethim në Tiranë. Ka privatizuar prokurorinë që nuk guxoi të çonte një dhunues të protestuesve para gjykatës. Ka privatizuar gjykatën që sot dhunoi deputetët e opozitës në shkelje flagrante të ligjit, sepse nuk donte që deputetët e opozitës dhe shqiptarët përmes tyre të dëgjonin dëshmitë tronditëse të qytetarëve të pafajshëm të Kukësit të grabitur në mes të natës, sepse protestuan për bukën e gojës. Po nuk mund të privatizoj dot populli shqiptar. Regjimet të cilat kundërvihen interesit publik, regjimet që përdorin dhunën dhe forcën kundër njerëzve, janë vetëm hapa para rrëzimit. Populli shqiptar nuk e nënshtron dot, nuk e privatizon dot. Ne do të jemi në krah tyre, siç kemi qenë sot në krah qytetarëve të pafajshëm kuksian. Është kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në këtë dalje për mediat pas vendimit të gjykatës, një deklaratë cilën do të mund vazhdoni ta ndiqni edhe në Top News, ndërsa ne do të mbetemi sërish tek taksa e rrugës së Kombit, për cilën Kosova ka shprehur kundërshtinë e saj për vendosjen e kësaj tarife, pra minimumi 5 euro për kalimin në rrugën e Kombit. Ministri i Transporteve të Kosovës i ka kërkuar shpjegime homologët e tij gjyknuri. Sipas ministrit kosovar, kjo taks do të ulë edhe remitancat mes dy vendeve. Ministri i Infrastrukturës në Kosovë Palekaj, një prej zërave të parë të ngritur në Kosovë kundër taksës në rrugën e Kombit, është takuar me ambasadorin shqiptar në Prishtinë Qemal Mingjozi, të cilit i shpjegoi se nuk ka marrë ende asnjë përgjigje nga homologu shqiptar gjyknuri lidhur me taksën që ka shkaktuar reagime të forta si në Shqipëri, ashtu dhe në Kosovë. E diskutua me ambasadorin letrën zyrtare drejtuar ministrit të infrastrukturës dhe energjetikës Damian Gjiknuri dhe për mungesën e përgjigjes ndaj kësaj letre. Ram të dy dakord se hapat e mëtejshëm duhet të kryen në pajtim të plot mes Shqipërisë dhe Kosovës, tha Lekaj përmes një postimi në Facebook. Ai tha se si vende vllazërore i duhen marrëdhënie me influencë pozitive për zhvillimin e gjithanshëm. Që kur u mësua në fillim vendosja e taksës së shumë kundërshtuar, Lekaj pohoi përmes një lidhje telefonike për Top Channel se ajo është mjaft e lartë dhe do të ketë pasoja për të dy palët.
Ai sqaroi se për këtë arsye do të kontaktonte me gjyknurin. Taksa sipas lekajt do të sjellë rënje të remitancës në të dy anët e kufirit, duke qenë se Shqipërinë sidomos në vere frekuentojnë shumë qytetarë të Kosovës, ndërsa përmendi edhe penalizimin e biznesit. Naftëtarët e uzinës së Ballshit protestuan sot për pagat e padhëna. Protesta këtë herë është vendosur brenda ambienteve të uzinës, ku ata janë përpjekur të hynë me forcë. Prej disa muajsh, punojësit e uzinës kërkojnë pagat e prapambetura, sigurimet shoqërore dhe rifillimin e punës së uzinës. Duke protestuar për pagat e padhëna, naftëtarët e uzinës së Ballshit hynë me forcë këtë të mërkurë në vendin e tyre të punës. Të gjithë kemi fëmijë, të gjithë kemi detyrime, të gjithë kemi fenolin në qark. Prandaj, duke qëndruar solid, duke kërkuar ato që ligji ka nënshkruar, ne do realizojmë atë që meritojmë. Naftëtarët u futën në uzinë pas një përplasje mes punëtorëve dhe administratorit, i cili u mbrojt nga forcat e sigurisë. Prej disa muajsh ata kërkojnë pagat e prapambetura, sigurimet shoqërore dhe rifillimin e punës së uzinës. Sa herë kemi qenë ballë për ballë, kemi marrë përsipër për këto detyrime. Në qoftë se të kamufluar banka edhe pronar të ndryshëm bëjnë lojën e nxjerrin punojësin në vend të tretë për pagesa, e keni gabim të gjithë. Koleci ka bërë thirrje protestuesve që ditën e premte të shkojnë në Tiranë për të nisur protestën, njësoj si koksianët në rrugën e Kombit. Mjeshtrit e punës së dorës si tremben të vëshës, edhe pse nuk janë të qartë për mënyrën se si do të përfshihen në skemën e re, artizanët të Durrës kanë frikë se rëndimi nga taksa do të rrezikojë traditën. Ikja dhe Nexhmia janë dy motra artizane nga Librazhdi që mundohen të ruajnë traditën e të parëve në qepjen e kostumeve popullore. Prej disa vitesh ato e ofrojnë punën e tyre të dorës në Durrës, ku janë zhvendosur së bashku me familjet. Informacionet për kalimin e një pjesë të biznesit të vogël në skemën e të vëshësit trembin, duke vënë dyshim dhe vijimsinë e kësaj tradite që përcillet ndërbreza në familjet e tyre. Morëm një dyqan me qira në Durrës dhe tani kemi 5 vjet që punojmë bashkë. Kemi edhe 2 vajza të rritura që punojnë me ne këtu. Neve tani me këtë të vëshën edhe informacion nuk kemi, po dhe ne nuk kemi në fitim të madh. Në dyqan gjen veshje popullore të gjitha trevave të Shqipërisë, që shquhen për ngjyrat plotjet, bukurinë dhe finesën, por fuqia blerëse është e ulët. Ne punojmë më shumë vetëm se për shembull me qira, se shitje këto nuk pothuajse nuk ka. Po kjo punë që kemi ne, se kjo është punë artizane dhe nuk është për shembull është një punë që nuk e dim dhe ne se si do shkojnë punët me këta. Muaj me imbar për to është gushti, muaj i dasmave dhe gëzimeve të tjera familjare, ndërsa periudhën tjetër të vitit e shfrytëzojnë për qepjen e këtyre veshjeve. Në drejtorinë rajonale të tatimeve bëjnë të ditur se nga 1 prilli, 1100 biznese të vogla në Durrës, që realizojnë xhiron vjetore prej 2 milion lekësh në vit, do të kenë detyrimin për të paguar tatimin mbi vlerën e shtuar. Po ende shumë prej subjekteve nuk e kanë të qartë ndikimin që do të ketë ky tatim mbi bizneset dhe vazhdimsinë e tyre. Edhe në Lushnjë, tregtarët e vegjël i thanë korrespondentit tonë atje Bledar Koreshit se nuk janë të informuar se si do të veprojnë me futje në sistemin e të vëshës. Tregtarët e vegjël, përveç se janë trembur nga taksa e re që ju nisi prej të dielës, janë edhe të paqartë si duhet të veprojnë këtë jetutje. Ata rinë me sy të dera se mos inspektorët e tatimeve vinë e ju kontrollojnë kuponët dhe faturat. Për ta, vendosja e tatimit mbi vlerën e shtuar është faliment, në një kohë kur kanë një xhiro vetëm 10.000 lekë në javë. Drita Bino nga Lushnja thot se punon prej 28 vitesh, por me sa duket ka ardhur koha ta lërë këtë punë. Nëse do vazhdoj kështu dhe do ketë taksat e tjera, do ta mbyll dyqanin. Mua më mban vetëm se kam ndërtesën time deri tani. Se puna është e falementuar komplet. Ka dyqana të tjera që janë mbyllur? Në krah tim u mbyllën dje. Në krah tjetër këtej u mbyll para një jave. Spartak Bami nga Lushnja thot se as nuk e di se si do të funksionojë sistemi të vëshës. Asnjë informacion. As na ka ardhur njëri, as nuk dim, asgjë. Se si do bëhet kjo punë. Nuk dim gjë. Po si gjithmonë, deri në datë 20 kemi të drejtë të paguajmë taksat, do vëmë për të paguar ashtu si kemi paguar. Nëse ka një biznes të madh do përballoni dot ose? Nuk kemi asnjë lloj ideje. Në Lushnjë ka 2548 biznese të vogla dhe 724 biznese të mëdha. Në zyrën e tatimeve në fier jashtë kameras, thonë se disa biznese po mundohen të shmangen duke mbyllur licencat e duke i hapur me emra të tjerë.
Në Fier, shërbimet e regjistrimit të pronave janë përmbledhur në sportelet e reja One Stop Shop të Adisës, agjencisë të ofrimit të shërbimeve të integruara, por pavarësisht këtij projekti që synon të shmang radhët, shumë njerëz ankohen se procedurat për një tapi vazhdojnë të zvarriten. Zhvendosja e plotësimit të dokumentacionit nga zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Fier në zyrat e agjencisë ofrimit të shërbimeve të integruara Adisa i ka ndërlikuar edhe më shumë problemet e qytetarëve për regjistrimin dhe hipotekimin e pasurive. Ka edhe nga ata që kërkojnë zgjidhje prej 15 vjetësh. Kam 15 vjetë që delgjem dyrëve të hipotekës dhe nuk gjej zgjidhje. Vjen një drejtor, pyet kryeregjistruesin, ai thotë zgjidhet, vjen drejtori tjetër, nuk e njeh atë kryeregjistrues dhe thotë do t'i bëj kërkesë përsëri zyrës së kryeregjistruesit në Tiranë dhe përsëri vajta 3 muaj dhe nuk marr përgjigje. Sorollatjet po vazhdojnë. Është e njëjta skem pune. Thjesht ndryshojnë vetëm interpretimet e gjërave. Kemi probleme me hipotekën në gjitha drejtimet. Nuk dim ku t'i kërkojmë, këta na i vonojnë shumë, sidomos këto rifreskimet. I dorëzojmë, ata thonë 9 ditë pune zyrtare. Këto vonojnë afërsisht një muaj. Sipas qytetarëve zvarritje ka ende, ndaj edhe pse ka ndryshuar në formë ky shërbim, përmbajtja mbetet e njëjtë. Shumë 7 fshatra të Bulqizës lidhen me një rrugë të prishur, e cila në dimër bllokohet nga dëbora dhe në ver bëhet e pakalueshme nga gropat. Banorët thonë se prej vitesh askush nuk interesohet për rrugën që izolon gjatë dimrit. Rruga që lidh 7 fshatra të ish komunës Zogje me njësinë administrative Shupens të bashkisë Bulqizë është në gjendje të keqe. Rreshtet e dëborës në dimër e bëjnë të pakalueshme, duke izoluar për javë muaj banorët, ndërsa kur shkrin dëbora pas mbetet balta. Drejtuesit e mjeteve që qarkullojnë në këtë rrugë thonë se nuk vihet dorë prej 20 vjetësh. Ka 20 vjet që paguaj vetëm taksa. Ne nuk bëhet llafi, ose bite këtë nuk bëhet llafi. Banorët e fshatrave që lidh rruga Ura e Serbinit Zogje thonë se shpesh dalin më këmbë. Ç'mund të themi? Rrugën e shefni vet, pa ashtu fondet kanë dalë ku janë. Këtë nuk mund të gjajon. Banorë jemi këtu, po s'na merr malli të vim shpital. Nana se s'ka të katë me hec. Me hip në maqinë vinë vesh kanë tokë. S'ka rrugë dhe. Ku e shefni rrugën, ku zho s'ka, që si ku imi, që si shtu. Punimet sporadike në rrugë për të mbushur gropat shpesh nuk mjaftojnë dhe mbushja e gropave e mban për një dimër. Por çdo gjë kthehet nga e para, ndaj banorët kërkojnë projekte afatgjatë dhe punime cilësore. Në Tiranë janë zgjedhur 500 administratorë të pallateve, të cilët kujdesen për 2800 ndërtime. Kryebashkiaku Velia ju takua me administratorët e zgjedhur të pallateve në lagjet e Tiranës dhe vlerësoi punën e deritanishme në menaxhimin e situatave të ndryshme. Me kënaqësi fakti që qindra vet i kanë gjetë punë vetes fal angazhimit të komunitetit. Janë punësuar njerëz, jo vetëm task force, po sa njerëz tani po punojnë si administrator dhe çojnë një rrogë në shtëpi që më përpara ose mund kishin dalë pension parakoshëm ose mund të ishin të pa angazhuar. Edhe fakti që dhe komunitetet po ndihen mirë që kanë ndihmuar njërin prej tyre të punësohet, të ketë një punë dinjitoze, besoj që është lajm shumë i mirë. Në kryeqytet 2800.000 pallate kanë zgjedhur kryesitë e tyre të menaxhimit dhe 500 të tjera administratorin. Gjithashtu, Këshilli Bashkiak miratoi krijimin e 3 lagjeve të reja në Tiranë në zonën e Kasharit, duke rregulluar kështu edhe inventarin e bashkisë, sipas të cilit aty banonin 12000 vet, kur sipas censusit rezultojnë deri në 80000 banor. Ramush Haradinaj sqaroi sot në mbledhjen e qeverisë së Kosovës se ishte dëmtuar hierarkia institucionale me rastin e ndalimit dhe deportimit të 6 turqëve, ndërkohë që një veprim të ngjashëm si Kosova bëri edhe policia në shtetin afrikan të Gibonit, i cili deportoi turqit e akuzuar si gylenist. Reagimi menjëhershëm i tij pas arrestimit dhe deportimit të rrufeshëm të 6 gylenistëve e ktheu kryeministrin kosovar Ramush Haradinaj në shënjestrën e zemrimit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, i cili e kritikoi për largimin e ministrit të brendshëm dhe kreut të shërbimit sekret, ndërsa lavdroi nga ana tjetër presidentin Hashim Thaçi. Shefi ekzekutivit e sqaroi në mbledhjen e qeverisë arsyeën zyrtare të këtyre shkarkimeve që nuk kanë gjetur për krajen e kryetarit të shtetit. Ka se e në prish marrëdhënie ndërkombëtare mes kryetarit të qeverisë, ministrit punëve të brendshme, drejtorit taktikës. Rezultat i prishjes kësaj marrëdhënie ndërkombëtare ka pasur shkresime, vendimin për lirim nga përgjegjësitë për të dy. Gjysma e punës është kryer kur u dha vendimi për lirimin nga detyrat të drejton Gashit, shtoi më tej Haradinaj. Pjesa tjetër vazhdoi ai është procedurë formale dhe i takon presidentit. Ky i fundit vazhdon të heshtë rreth largimit të drejtuesit të AKI-s.
Për ngërçin e krijuar sipas mediave kosovare, një koment e ka pasur dhe zëvendës kryeministri serb Rasim Ljajić, i cili thotë se ngjarjet e pak ditëve më parë shënojnë kulmin e asaj që sipas tij vlonte prej kohësh një konflikt i fshehur mes Thaçit dhe Haradinajt. Arestimet u kritikuan nga BE-ja, SBA-ja dhe vetë Gyleni, që i cilsoi si akt banditizmi, por Erdoani është mos e i kënaqur nga i pari rasti këtij lloji në Europë. Ai shënon një precedent që sipas disa mediave online turke u imitua edhe nga Gaboni, me arrestimin e të paktën 5 shtetasve turq, edhe ata punonjës të një grupi shkollash të lidhura me Gylenin. Ndërkohë gjykata greke e apelit në Larisa refuzoi kërkesën e Ankaras për ekstradimin e një pjesëtari të Frontit Revolucionar Popullor, DKPC, me argumentin se nuk ka asnjë garanci se në Turqi Ali Erçan Gologlus do t'i rezervohet një gjykim i drejtë dhe i ndershëm. Antari i dytë që ju nënshtrua vettingut nga gjykata kushtetuese duket se nuk do të preket. Organet e vettingut trajtuan sot dosjen e gjyqtares Vitore Tusha, por me gjasa mandati i saj nuk preket. Ndjekim Anila Hoxhën. Seanca e radhës në Pallatin e Kongreseve u zhvillua ndaj antares së gjykatës kushtetuese Vitore Tusha, e cila u paraqit para organeve të vettingut, së bashku me një avokat. Trupa gjyqësore e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit përmendi raportin e Inspektoriatit të Pasurive, ku gjyqtarja Tusha rezulton me pasuri të justifikuara. Raporti përshkruan se gjyqtarja kushtetuese i ka deklaruar pasuritë e saj të tilla si banes në Tiranë, 500 metra tokë në Fark dhe shtëpi në Gjirin e Lalzit, për të cilën ka ende pa shlyer një këst. Edhe për komponentin e dytë të vettingut, DSIK ka referuar se gjyqtarja Vitore Tusha ka figurë të pastër dhe pa lidhje të dyshimta. E njëjta gjë konkludohet edhe për aftësitë profesionale të gjyqtares pas kontrollit të 5 dosjeve gjyqësore. Gjyqtarja kushtetuese u testua nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, si dhe përfaqësuesi ndërkombëtar i ONM-s Theo Jacobs, edhe për aftësitë profesionale. Profesoresha të drejtës civile, si dhe trajnuesja në shkollën e magjistraturës të gjyqtarëve dhe prokurorëve, u morë në provim verbal për 2 parime të rëndësishme siç janë barazia para ligjit dhe kufizimi i lirisë. Pavarësisht se KPK përmendi se ndaj gjyqtares në karrierën e saj ka patur 5 ankesa nga qytetarët për vendimarrjet, nuk u dha asnjë konkluzion në këtë pikë. Vendimi do të shpallet të njëjtën, por nga gjetjet e evidentuara, parashikohet që Tusha të jetë paragjyqtare, ndaj të cilit do të vendoset vula pozitive, e përshtatshme për të vijuar si gjyqtare. Vitore Tusha mban gradën doktore shkencash, antare e gjykatës kushtetuese që prej vitit 2008 e gjithashtu antare e Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Tusha është mes gjyqtarëve që kanë shpallur si jo kushtetues çështje me ndjeshmëri të lartë publike, sikurse marrëveshja e detit apo ligji i ilustracionit. Ajo rreshtua mes gjyqtarëve kushtetues që i than po ligjit të vettingut, por çështja më e bujshme e shqyrtuar prej saj është regjistruar gjatë kohës që mbante detyrën e gjyqtares së kasacionit nga viti 1994 deri në 2001. Në nëntor 1995, Vitore Tusha rrëzoi kërkesën e ish-kryeministrit Fatos Nano, i cili kërkoi lirim të parakohshëm nga burgu, pasi ishte dënuar me 12 vite heqëlirie. Megjithatë, Nano e la burgun para kohe, pasi ndryshimet e atëhershme në kodin penal e ricilsuan veprën, për të cilën ai ishte shpallur fajtor, duke ulur edhe parashikimin e dënimit. Në revistat shkencore të rajonit, me 750 euro mund të bësh profesor, doktor edhe gjyshen. Top Show zbuloi një skandal mbi skemën e përfitimit të titujve akademik të pamerituar. Gjithashtu u treguan edhe cilët janë emrat e profesorëve që kanë publikuar në revista shkencore, ku i vetmi kriter duket se është pagesa. Në Top Show u zbulua skandali botimeve në revistat shkencore të rajonit ku bazohen edhe titujt akademik të dhënë. Taulant Muka, një mjek epidemiolog dhe kërkues shkencor që jeton në Danimark, pagoi 750 euro në 5 revistat shkencore MNZ të rajonit duke përfituar edhe titullin. Për të treguar sa lehtë mund të arrihet kjo, Muka ja bëri dhurat gjysheve të tij, respektivisht 81 dhe 86 vjeçe, me nga 3 klasë shkollë secila. Unë e kuptova shumë mirë gjendjen si ishte, sepse vi nga ky realitet, dhe thash, ne ta bëjmë edhe më dramatike, unë do marr gjyshet e mia, do publikoj një artikull me dhëna të reme dhe do i çojmë te këto artikujt ku këta profesorë publikuan. Dhe u fokusova te 5 revistat kryesore, 5 revistat kryesore ku profesorët e mjekësisë publikonin. Materiali dërguar ishte një temë mbi obezitetin që Taulanti kishte punuar gjatë kohës kur ai kishte qenë në master, duke i ndryshuar vlerat dhe duke i zëvendësuar me të dhëna të pasakta. Nëse lexon shkrimin, nuk bazohet në të dhënat që paraqiten aty, plus nëse shikon në tabelën përqindjet, nëse i mbledh numrat nuk bën 100%.
por në këto revista shkencore kanë publikuar punimet e tyre njësër emrash të njohur të mjekësisë shqiptare. Emrat e disa prej të cilëve u bën publike gjatë emisionit. Është duke filluar nga rektori Arben Gjata, Agronylli, Jera Kruja që ka qenë rektore, Mira Rakacolli që është zëvendësministre e shëndetësisë, Miftar Barbullushi e tjerë e tjerë. Një grup artistësh janë takuar sot me presidentin Ilir Meta për të diskutuar çështjet që shqetëson ata, teatrin kombëtar dhe ligjin për artin. Një grup përfaqësuesish të sindikatës së pavarur të artistëve janë pritur këtë të mërkur nga presidenti i Republikës zoti Ilir Meta në një takim të mbyllur për mediat. Artistët shprehën në takimin që zgjati rreth 60 minuta shqetësimet e tyre lidhur me problematikën e teatrit kombëtar, fatin e godinës ekzistuese dhe krijimin e teatrit të ri, shqetësime të ngritura tashmë që prej 2 muajsh. I shfaqëm problemet tona, i treguam për gjithçka dhe i na priti shumë mirë. Kuptohet, detyra e presidentit është që dëgjoj. Reagimi ishte shumë normal, një njeriu që i do vlerat e kombit. Teksa duket se e vetmja instancë politike që po shpreh solidaritet me artistët është presidenca, këta të fundit janë besim plot në vendimin që presidenti do të marrë në lidhje me teatrin, qëndrim të cilin sipas tyre do ta bëjë shumë shpejt publik. Nga ky takim ne presim që edhe presidenti të mbajë qëndrimin e tij për problemet e teatrit kombëtar dhe problemet e ligjit.